Muaj në nëtori vitit e kaluar ishte hera e parë në vendet e ceftas. Kosova kështë importuar më shumë nga Shqipëria se sa nga Serbia. Por për kunder për që të reduktohet bashkëpunimi trektar me këtë shtetë fëqin, kjo nuk dha shumë rezultate. Gjatë vitit që lam pas, Kosova ka importuar madhëra nga Serbia në vlerë rrë 300 milion euro, e që krasuar me vitin para prak, po del të jetë më shumë. Aspektin e importit të produkteve nga Serbia, gjatë viti 2021 si kemi pas import në vlerë të malë rrës 300 milion euro që para një ullë në krahësime me periudet para prake. Ta shkrahësime me periudet me kur ka uh, reciprocitet ose kur ka blokad, kur, s -s -s ka pas, dze, kur ka pas zero import për Serbit, normalisht që është të ndritës. Zëdhën si stavilecje ka të reguar se cili shtetë prinë me produktet e eksportuar a drejtë Kosovës. Po vendi kryesor i me produktet e saj në Kosovë është Gjermania, janë vendet kryesisht të Unionit Evropian, Gjermania, Italia, a mund të ndaj kemi edhe vende të tjera siç është Turqia, vendet e Azis, produktet kineze që ashtu janë në top 5 e produkteve e të cilat importohen në Kosovë. A e në këtë... Edhe Serbia, por Serbia është më poshtë, Shqipëria është mbi Serbia. E me njerë pas kësaj reagëj edhe ish kryeministri Kosovës Ramush Haradinaj. A i bëri një krasi me kohën derisa ishte aj kryeministër. O popull, shpenzojnë një minut për të parë qka është reciprociteti i albin kurtit. Në qeverin time, Serbia mundi që për një vet të shes 4 milion euro produktet e vetat edhe atë duke paguar taks 100%. Në qeverin e kurtit, kjo shifër vetëm për vitin 2021 kam britur në mbi 300 milion. Sot produktet e Serbis kam pushtuar tregun e Kosovës. Ky është reciprociteti mashtruës i Albin Kurtit. Por ndaj këtyre krasimeve, pati një reagim nga dokona e Kosovës, ku ata thanë se këtu është bërë një shtrembërim i fakteve që vetë ata i prezentuan, Madja ata sugjeruan edhe ledzim të këtyre fakteve, duke thënë që importi me sërbin mund të krasohet vetëm e vitin 2017, kur nuk vlenin masat antikovid dhe kur nuk ishte masa mbrojtëse e reciprocitet. Nëse e krahasoj me vetë të plot, duhet të kthehemi në vitin 2017, i cili nuk ka qenë indikuar nga masa mbrojtëse dhe aty vërim se vlera e importit në tregun e Kosovës të maldrave serbe ka qenë 450 milion euro, apo 36.8% më shumë se sa vlera e importit dhe vlera e rejqis të vitin 2021 është të vërtet se importin nga Serbia është 305 milion euro krasë, 174 milion në vitin e kaluar. Por duhet të kemi parasysh se importi i vitit 2020 është ndikuar nga masë ambrojtse dhe reciprociteti që ka ndikuar në rënjë e importit në pjesën e partë të vitit 2020, si kur që ka ndikuar edhe pandemija. Si pas doganës edhe këtë vit, importi nga Serbia ka këshënua rënje, kurse si pas tyre, Kosova në Serbi ka eksportuar 2 milion euro malëra.